Kryeministri Zoran Zaev ka thënë se buxheti është në kondicion të mirë dhe ju përgjigjet të gjitha nevojave financiare. Gjatë debatit parlamentar ku në rendit është zgjedhje ministrave të rinj, diskutimi orientua ka ribalansi buxhetit dhe kondicioni financiar i buxhetit të shtetit. Lajni nadezhi, sme prezentirale pred grëgjanite. Kemi prezentuar shpresa të rejshme para qytetarve. Si mund të jenë shpresa të rejshme kur pas dy viteve kemi stabilizuar gjendjen financiare të buxhetit dhe buxheti është në kondicion të jap 70 deri në 80 milion euro ndihmë kompanive vendore dhe të huaja, të arrisë ndihmën sociale për 300%, të rriten pagat gjithkund në administrat, shëndetësi, polici, arsim, çerdhe. Prej ku janë parat nëse ka qenë e keqe gjendja buxhetore e shtetit, si mundën të gjejnë 1.800.000.000 për subvencionet të bujqve individual, për fondet intervenuese, të intervenojmë tek mollat, pjeshkat, për prodhimet bujqësore, kur s'kan plasman të mjaftueshëm, nëse nuk ka stabilitet financiar. Kryeministri lavdëroi edhe kandidaten për ministre të financave Nina Angelovska, duke thënë se ka përgatitje të mjaftueshme profesionale për të menaxhuar me financat e vendit dhe për të realizuar projektet e planifikuara. Veruam dhe ka menagjerski të sposobnosti. Dhe besoj sa aftësit menagjusi do ndimojnë të shqytzohet kjo periut e voliqme për shtetin dhe të maksimalizojnë efektet për qytetarët. Qytetarët i ndjenë ata efekte nga gjendje voliqme në shtet dhe për sëri hapur do të temë si shtash në vitin 2017, se gjendje është e rënd për shkak të pagesës e borgjeve për përmendore, për muzeje dhe projekte jo produktive. Gjendje është e mirë dhe gjithsesi ajo do të forcohet. Këto reagime të kreu të qeverisë erdhën pas akuzave të opozitës maqedonase se për 3 vite qeverisje kanë dhënë vetëm shpresa të rrejshme dhe jo reale.